Do të bëja atë dhurim, apo jo? Pete, më ndihmon pak? Mary Jane, shiko, Harry, si të gjithë njerëzit e mdhenj, e di që veprimi vlen më shumë se sa fjalët. Ah, kështu na qënka, atëherë më puth. Si po ja kaloni? Hej, të paktën më lini ta shijoj një minutë. E po, si me ndonë? Duket e shtrejnët. Po, por e gjeta vetë. Por, që po bënë me matematikën e lartë? Shpenzimet mujore. Po t'i shes 3 piktura në muaj bugëllit dhe ndoshta edhe një video ekskluzive Empire Nishit, them se mund t'fitoj gjysmën e gjysmës e qeras. Mos e vrit mendin, miku im. Si pas se cilit, si pas aftësisë të ti, si pas nevojave të ti, kapitalizmi dashur. Faktikisht, ky është komunizm. A ke shkelur ndo njëherë në klasën e historisë? Është së shpejti në semestr, vëlla. Duhet të bësh sa mungesa. Lërë ndo njërë mësimi njërë naqë. Të pastron shpirtin. Sa për qëran, do është ta do të gjejnë ndo një punë si fotograf kërkimor në Oscorp. Atëherë mund të pushosh se lavdëruar i atë vrasin e shëmtuar njëri unë Mary Mang. Por mua më pëlqen të bëj foto për lajmet. Pastaj, jo të gjithë e urrejnë njëri unë Mary Mang. Mos po gjironi në një film me këtë helikopter, do të më përqendë të qikoja rënin e skifterit të zinë. Dhe në gjanë më shumë si të trazira. Ti kalon me ngjyra fluturimi njeri Mary Mark. Ta thekson fluturimin. Agenti special Roberts, FBI. Ky është Sykes-i. Do një lloj testi, kurse unë pas një që të më mbron dhe krat. Duhet të bënim diçka për siguri, se mos kendo i numër adrese në numërator. E po, nuk jam asi pa përshkrueshëm nga plumbi. Pluma mësimor. Je futur në gogjat e lashe, se donim të takoheshim vetë për vetë me ty. Vendi yt ka nevoj për ty, njeri Mary Mang. Vendi im? Do të thuash i gjithë vendi? Për ndryshe nuk do t'isha këtu. E po, të dëgjojmë çfarë di. Çfarë di ti për transfertat monetare ndërkombëtare? Akoma nuk e kam gjetur si ti shmangem taksës së shërbimit në bankomat. Vitin e kaluar, 90% e bankave u digitalizuan. Kjo do të thotë që të gjitha transfertat monetare bëhen me transmetime satelitore. Kemi marrë vesh një superchip i quajtur TX1, është krijuar posaçërisht për të devijuar këto transmetime. E unë nuk ta përshkruaj dot se ç'do të thotë kjo për ekonominë. Prandaj unë i mbaj parat poshtë dyshekut. Kush e përgatiti çipin? Gjithçka që dim është që e ka emrin Bledsoe dhe që i jep dorën e fundit TX1-shit ndërkohë që ne flasim. Prap nuk e kuptoj se ku hyj unë këtu. Laboratori Bledsoe është në katin e 61 gradacele në qendër të ruajtur shumë mirë. Një dykëmbësh nuk hyn dot në asnjë mënyrë. Doni që unë të shkatroj çipin? Unë dua që të shpëtosh planetin nga shkatërrimi financiar. Na sill çipin edhe ne do të marrim vesh se si neutralizohet. Në rast se shfaqen të tjerë. Ti na jep një dorë edhe ne të japim tjetër.
E hëngri karimin njeri u merimang? E thithi si tisht ajer i pastër, njësoj si që parashikove ti, Kingpin. I shkreti njeri u merimang, nuk piton do të respekt, sa naiv. Masolle atë porosin? Po të mungoj qofte edhe një patate e skuqur. Shef, unë nuk i ha këto gjëra. Mirë. Ej, miq, mos doni të hanin ndonjë kafshat? Nuk mundemi, Mary Jane dhe unë kemi atë leksionin shumë të rëndësishëm e profesor Williamsin. Le të ulemi bashkë dhe ndoshta ti mund të ma shpjegosh mua, apo jo? Peter, unë nuk do të shkoj në mësim. Mos më shiko ashtu pra. Çdo kush ka përparësitë e veta dhe më vjen mirë që joti është diplomime me fletë lavdrime dhe do të bëhesh një lloj truri ndërkombëtar. Unë në fakt para pëlqej fotografi. Por gjëja më e rëndësishme për mua është aktrimi. Dhe kam një provë sonte në orën 8, prandaj më duhet bëj përsëritje. Oh, patjetër e kuptova. Aktrimi është shumë i rëndësishëm për ty. Edhe do të them që ti një ditë do të bëhesh më. Vërtet? Po. Them se ta hash një kafshat dhe të trashëgosh një perandori botërore është rrish pran Nicole Kidman dhe Stephen Hawking këtu. Atëherë dëgjoni, ndoshta ju dhema doni të vini të shikoni. Do të vinë nga të gjithë llojet të regjisorëve të Broadway-t, ndoshta janë dy njerëz nga Letterman-i. Hey, do ta xhirojmë leksionin për ty që të mos të shpëtoj asgjë. Do të ishte mrekulli. Ta lë ty ta gjesh me saksi se çfarë mendoj. Ta regjistrosh leksionin? Ti e pëlqen më të vërtet atë vajzë? Kaj shumë bie në sy? Na. Ah, asaj si bëhet vonë për leksionin. Ajo do që ti të interesohesh për provën e saj. Ajo gati sa stu lut që të vije. Ajo na pyeti të dyve. Ta them unë, me gjithë zgjuarsin, përsëri mund të jesh i pa informuar. Do shihemi. Dje helikopteri bombardues alarmoi shumë banor të qytetit. Mos u shqetësoni. Sipas një telefonate në studion ton numër 1, e gjithë është pjesë e një skene xhirimi. Megjithatë, kjo arsye nuk e shpjegon prezencën e njeriu të Merimang në film. O zot, sa i mirë jam. Bombardoje me rreze ultravioleta që sa duhet. Mrekulli. Kjo është ajo që më duhet. Kjo është ajo që më duhet. Alo? Një tjetër, jam Peter Parker. Të njoh që në klasë të dytë, Peter. E di mirë kush je. Mirë, të mora për të thënë me krat leta sonte. Kështu thuhet apo jo? Më duket se tani thuhet mos i ngatro rreshtat. Megjithatë, faleminderit. E di sa rëndësi ka për ty edhe se sa shumë do që të dalësh mirë. Jo se nuk do t'ja dalësh, do t'ja dalësh mrekullisë, je mrekullueshme. Po dua të them që mesi po pres tash shfaqjen tënde sonte. Do të vish? Po shpresoja të vije. Unë dëgjoj, ndoshta do që të vish para shfaqjes dhe nuk e di. Të më ndihmosh të përsëris. Po do të ishte shumë bukur. Shumë mirë. Si thua për një orë? Shkëlqyesh. Ah, prit, jam i bllokuar komplet. Jam në mes të laboratorit të kimisë dhe ky profesori më ka, si të thuash, mbërthyer pas murit derisa të mbaroj. Por do të vish në shfaqje. Patjetër, profesori po ikën. Duhet të mbaroj, kështu që shihemi sonde. Mirupafshim. Në rregull, u bë. Dërgesë speciale. E, gojë stem, ju djema merin me Happy Meal? Nuk është punë për ty protokolli i FBI-së. E solle qipin. Ku është agenti Roberts? Agenti special Roberts ka punë më të rëndësishme për të bërë se sa të presë dërgesat. Po, prandaj është aq special. I ke bërë vendit tënd një shërbim të madh, njeri Merimang. Tani mos bëj fjalë me njeri për këtë. Po, për atë punën e mbulimit të reciprok, kemi bërë vetëm gjysmën e punës, më duket. Po, përsa i përket nami tim të mirë në përbot. Duhet të qetësohem. A? Verdet ngrihen në orën 5, dhe ti je në skeqin e 2. Atëherë më thuaj, kur mbarojmë skeqin e parë? Unë po praktikohem. Ndoshta po të kishe bërë ndonjë përsëritje. Po ta them që bëra një punë shumë të paguar dje. A, po. Regjizori yt misterios që nuk e ke takuar kurrë. Po ti çfarë po sheh? Nuk e parë ndonjëherë ndonjë aktor prej vërteti? Më pas kanë futur në kurth. Limuzin, duhet që një limuzin.
të. Dakord, dëgjoj. Do më thënë, ju të dy jeni një çifti mrekullueshëm bashkë.